Ju përshëndes nderuar shikues në këtë edicion informativ në Top Channel. Titujt kryesor të lajmeve janë këto. Numri I të prekurve me COVID-19 është ulur ndjeshëm me vetëm 6 raste të reja të shtunën, ndërkohë ka më shumë se 10 ditë që nuk është regjistruar asnjë vdekje, ndërsa 70% të prekurve janë shëruar. Në ditën e Europës, kryeministri Rama lajmëroi se do të nisin bisedimet me Bashkimin Evropian dhe në krye të grupit negociator do të jetë diplomati Zefmazi. Shefi i qeverisë po ashtu foli edhe për mundësinë që Shqipëria t'i bashkohet vendeve që prodhojnë kanabis mjekësor. Rikthehet dielën në ekranin e Top Channel spektakli më I njohur I humorit shqiptar Portokalli. Duke respektuar rregullat e distancimit fizik, trupa e aktorëve po përgatitet për të sjellë më të mirën. Numri të prekurve me COVID-19 është ulur ndjeshëm me vetëm 6 raste të reja të shtunën, ndërkohë ka më shumë se 10 ditë që nuk është regjistruar asnjë vdekje, ndërsa 70% të prekurve janë shëruar. Kristi Gongo. Bilanci të prekurve me koronavirus në Shqipëri duket se është në kontroll. Dita ditës po shënohet një rënje e numrit të infektuarve. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 6 raste të reja, ndërsa janë shëruar 7 persona. E që nga fillimi I epidemisë deri më sot, gjithsej numri ka shkuar në 856 të infektuar, por mbi 70% e tyre janë shëruar dhe numri I rasteve aktive në Shqipëri është 198. Gjatë ditëve të fundit, kemi një përmirësim të situatës edhe në spitale. Aktualisht në të 2 spitalet COVID, në spitalin infektiv dhe spitalin Shefqet Ndroqi, janë të shtruar 29 pacient dhe vetëm 4 prej tyre janë në terapi intensive. Prej më shumë se 10 ditësh, nuk kemi asnjë humbje jete. Që nga fillimi I epidemisë dhe deri më sot janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në të gjithë vendin 856 qytetar. Prej tyre 627 qytetar ose mbi 70% janë tashmë të shëruar. Në të gjithë vendin aktualisht janë 198 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në rrethet Tiranë, Krujë, Shkodër, Fier dhe Kamës. Në të 2 spitalet COVID, këtu në shërbimin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, si dhe në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi, po marrin shërbimin mjekësor 29 pacient, nga të cilët 4 janë në terapi intensive, ndërsa 169 pacient të tjerë po ndiqen nga mjeku I familjes në gjendje të stabilizuar. Rrugët e qyteteve që mbetën në zonën e kuqe u mbushën plot të parë dolën të moshuarit e më pas prindrit me fëmijët e tyre, ndërkohë që në Tiranë pati edhe disa tubime që thyen ndjeshëm rregullat e distancimit. Juli Ristani. Sot mbushen fiks 2 muaj që kur vendi ynë u izolua për shkak të infeksionit SARS-CoV-2 COVID-19. Edhe një fundjavë tjetër më shumë liri dalje për pensionistët, megjithse shumë prej tyre ankohen se është shumë I shkurtër ky orar. Kurba e të infektuarve është në rënje, megjithatë specialistët theksojnë se secili prej nesh duhet ta mbaj policin e tij në shpatullat e veta. U izoluam gjithë kjo kohë e bukur, gjithë kjo pranvera nuk e shijuam fare. Ngelëm në shtëpi, s'kemi fuqi, sikur ajo që lëvizin na mban gjallë. Duhet të ngrihen shumë herët pensionistët për të dalë. Pensionisti bie shumë vonë sepse janë pa gjumur, kanë ngatëruar natën me ditën tani njerëz janë. Çfarë do t'i thoshe nipit mesës kur ta takosh? I dua shumë, kam armalli. Kam 2 muaj e gjysmë si kam parë. Për ne pensionistët më shumë ditë akoma. Të zgjerohet fashëll. Po patjetër. Unë jam mjek, zonja ka mjeke, kështu që edhe maskën që po e mbaj vetëm prej gjyshit. Që të ruajmë atë dhe detyrojmë të vejë dhe ai. Unë jam kundra maskës, kundra dorezave, vetëm distancim. Ja tani që takuam gjyshin se erdhëm kisha 2 muaj pa e parë. Si u takat kështu? Me bryl, po. Duhet liruar. Se s'ta del koha kështu me dhimbje. Shpresojmë të jetë fundi, se u bë me stres. Këto duhet përqafoje, të puthje, t'i thoshe një fjalë. Nipit dhe mbesës. Çfarë do t'i thoshe? Më ka marrë malli shumë, ju dua shumë. Ka ndjenja të humbura si duket? Ndjenja s'ka, asnjë gjë nuk ka. Asnjë gjë do të batoj unë e policisë, vazhdo.
Në mesditë, një grumbull qytetarësh protestuan në sheshin Skënderbej kundër diktaturës sipas tyre që është instaluar në vend. Policia shoqëroi rreth 10 pjesëmarrës. Sot jemi në 2020 risesin 45-ën. Arrestoi njerëz për drejtën e fjalës. Kjo që po ndodh tregon që Shqipëria vetëm gjeografikisht është në Europë. Shqipëria është një diktaturë është kthyer në vitin 90. Se kush janë elementet e diktaturës? Nëse në një vend demokratik ke të drejtë të protestosh, ke të drejtë të tubohesh, të manifestosh, të bësh mbledhje publike, në Shqipëri nuk ke të drejtë. Ndoshta jemi në një situatë jashtëzakonshme për shkak të pandemisë, për shkak të një infeksioni. Nuk e justifikon suprimimin e drejtave të njerëzit sepse janë të parashikuara me kushte të tutë. Në kuadër të shëtitjes me turne, pas pensionistëve ishte radha e prindërve dhe fëmijëve deri në 14 vjeç. Po siç vihet e re, numri i njerëzve është më i vogël në krahasim me herët e tjera. Sociologët thonë se një pjesë e mirë e fëmijëve të mësuar tashmë me izolimin refuzojnë që të dalin jashtë në rrezet e diellit. Dhe kjo sipas tyre është një problem. Duhet marr ajër, të luaj. Dole me qefte. Po vllai apo motra? Vllai donte trinte në shtëpi, po shikonte televizor. Nga kjo periudha e ka bërë shëri më shumë brenda, s'do të dalë. Më mirë me celular? Sesa jashtë në rrezet e diellit thonë? Ndoshta. Me shoqet dhe shokët tuaj çfarë ndodh? Edhe ata kështu? Nuk duan të dalin jashtë? Ndonjëherë dalin, ndonjëherë. Ndonjëherë gishtat flak në celular. Pa. Ka diell, marrin pak vitaminë D, pse jo? Është e nevojshme ndonjëherë të flasim. Nuk mjafton celulari. Pjesa e karantinës që na ka mërzitur që të gjithëve në shtëpi, edhe telefoni nuk mjafton, më kupton? Duhet të dalim të shijojmë natyrën. Sot është gjithashtu një ditë e madhe. Është 70 vjetori i themelimit të Bashkimit Evropian, një union ku ne kemi gati 30 vjet që aspirojmë të bëjmë pjesë në të. Për Top Channel nga Tirana, Juli Ristani. Janë përgatitur rregullat e reja për rihapjen e bareve dhe restoranteve, kontrollet janë vërtet strikte dhe ato janë bërë të ditura në portalin Albania. Edhe njëherë Kristi Gongo. Nga 18 maj do të hapen vetëm mjediset e jashtme të bar-restoranteve. Sipërmarrësit e tyre duhet të ndjekin një udhëzues të përkohshëm deri në përfundim të kësaj faze dinamike të koronavirusit. Një nga kriteret kryesore është matja e temperaturës. Asnjë person nuk do të lejohet të hyjë në subjekt nëse ka temperaturën 37.5. Sipas protokollit të masave anti-Covid-19, në hyrje të kafeneve dhe restoranteve duhet të ofrohet për klientët produkt higjenizues me masën 60% alkool, ndërsa ambientet të dezinfektohen 2 herë në ditë. Parashikohet që numri i klientëve të reduktohet, për sa kohë do të respektohet distanca fizike. Klientët do të qëndrojnë përballë njëri tjetrit në distancë 2 metra, ndërsa karriket pas tyre duhet të jenë në distancë 1 metër. Punojësit duhet të shërbejnë në çdo moment me doreza dhe maska mbrojtëse, duke mbuluar hundën dhe gojën dhe të qëndrojnë larg klientëve 1.5 metra. Në lokale duhet të ketë 2 korridore kalimi, një për hyrje e tjetri për dalje, për të mos lejuar përshëndetjet. Rekomandohet shmangja e paras kesh dhe ofrimi i shërbimeve me kartë krediti. Por në rast se pagesa bëhet në ark, sipërmarrësit e bar-restoranteve duhet të vendosin xham mbrojtës midis punonjësve dhe klientëve. Por si shikojnë këto masa qytetarët? Që të frekuentonit një bar-restorant në kushte të tilla? Nëse këto janë kushtet, tash ç'a të bëjmë? Po zbatohen edhe tjerat, do zbatohet edhe ajo. Shumë e përshtatshme me thënë të drejtën, sepse po aplikohet edhe në Europë njëjta procedurë. Mendoj se shumë restorante dhe bare kanë mundësi që ta adaptojnë me rregullat e reja, kështu që s'ka një problem. Të matet temperatura? Në të fundërt nuk do të lejojnë të hyni në restorant. Okej, logjike më duket kjo. Ajo që shikoj unë prioritet për baret, restorantet dhe për ambientet publike është që këto duhet të kenë nivel dezinfektimi të lartë. Mendoni se do i frekuentoni po njësoj si më parë këto ambiente? Jo, mbrapa mendjes time gjithmonë do jetë ajo pyetja what happened? Në ditën e Europës, kryeministri Rama lajmëroi se do të nisin bisedimet me Bashkimin Evropian dhe në krye të grupit negociator do të jetë diplomati Zef Mazi. Shefi i qeverisë po ashtu foli edhe për mundësinë që Shqipëria t'i bashkohet vendeve që prodhojnë kanabis mjekësor. Ditën e Europës, kryeministri Edi Rama e përdori për treguar mosndaljen e përpjekjeve për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian, duke ftuar të gjithë aktorët e politikës dhe drejtësisë për të dëshmuar një unitet, si dhe për treguar emrin e kryenegociatorit shqiptar në këtë proces.
Ambasadori Zefmazi do të jetë krye negociatori dhe me një grup të mirë përzgjedhur do të jenë regjia e betejës për negociatat dhe ne jemi shumë të interesuar, shumë të angazhuar, shumë të mirë vullnetshëm për të ulur në një tryezë gjerë me presidentin e Republikës, me kryetarin e opozitës, me të gjitha aktorët e tjerë që janë përfaqësues të institucioneve të pavarura, në radhë parë të institucioneve të drejtësisë, në një tryezë ku të shprehim vullnetin e përbashkët, natyrisht secili duke bërë detyrat e veta, secili në pjesën e tij të frontit, secili me barrën e tij, barra e qeverisë është ajo që është më e madhja dhe ne jemi gati ta mbajmë. Ta mbajmë me sukses, pa diskutim. Ambasadori i Bashkimit Evropian, Luigi Soreka, e vuri theksin tek ndihma europiane për Shqipërinë. 230 milion euro janë përcaktuar për Shqipërinë. 4 milion me njëherë për shëndetësinë, por edhe pajisjet për personelin mjekësor do të vijojnë edhe këtë javë. 45 milion euro të tjera do të jenë gati në korrik për mbrojtjen sociale për pjesën më të cënueshme të shoqërisë. BE ka vendosur 480 milion euro për huamarrje që do të jenë të disponueshme në fillim të korrikut. BE-ja në rajon është donatori më i madh këtu dhe është e rëndësishme të mos e harrojmë. Do të ketë edhe një plan ekonomik të investimeve në 6 mujorin e 2 të vitit për rimëkëmbjen, transportin, energjinë dhe infrastrukturën. Për të gjithë ata që kanë nisur të bëjnë plane për pushimet e verës, kryeministri dha një lajm të mirë, por paralajmëroi nevojën për shumë kujdes. Ne jemi përpara një vendimarrje shumë të vështirë. E dim që duke qëndruar të mbyllur, duke mos lejuar zhvillimin e sezonit, e garantojmë jashtëzakonisht shumë shëndetin, por dim nga ana tjetër që kjo nuk është një zgjidhje, sepse në anën tjetër goditja ekonomike dhe financiare, por dhe psikologjike, mund të jetë eksponenciale. Atëherë, këtu është e domosdoshme që të mirëkuptohemi për nevojën që gjithkush të bëjë si duhet detyrën e tij në raport me mbrojtjen e shëndetit. Jemi duke parë dhe tjerë çfarë po bëjnë dhe do të shkojmë përpara për ta hapur sezonin, por me shumë kujdes. Kryeministri la të kuptohet se edhe Shqipëria do t'i bashkohet shumë shpejt vendeve që lejojnë mbjelljen e kanabisit për qëllime farmaceutike. Kemi thuajse një vit që punojmë për dhe në pak edhe do të jetë gati. Ne nuk bëjmë asnjëherë një punë të pakonsultuar me ekspert vendaset huaj dhe ekspertët e huaj të nivelit më të lartë. Kështu që edhe për këtë draft kemi konsultuar ekspert huaj, kështu që shumë shpejt drafti do të jetë gati dhe do të hapet pastaj për diskutim publik, ashtu si kundër dhe drafti për amnistinë fiskale, që është gati dhe fillimisht po diskutohet me disa institucione ndërkombëtare. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha foli për ekonominë duke thënë se qeveria shqiptare nuk i ka dhënë asaj impulset e duhura. Gjithçka që ne kemi thënë dhe kemi bërë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një bashkëbisedim me gazetarët thotë se vendi po shkon drejt një krize të thellë ekonomike, ndërsa qytetarët ndjehen më të varfër specifikisht gjatë muajve të pandemisë. 120.000 të larguar nga puna në 8 javë sipas Bashës, ndërsa qeveria po paguan 0.86%, pra pagesën stimuluese më të ulët në Europë për qytetarët e tij. Një qeveri që i shërben pakicës dhe që është bërë barr për shqiptarët, nuk mund të jetë kurrë zgjidhje. Çfarë plani ka kjo qeveri për të mbështetur sektorin e biznesit vogël që është 70% e ekonomisë shqiptare? Çfarë plani ka për të ndihmuar ata fermerë? Pse vjen patatja e Egjiptit dhe i mbyt fermerët shqiptar nga Shishtaveci? Sepse favorizohet një grusht importuesish. 41 milion për gjithë shqiptarët në kohë pandemie ndihmë direkte, aq sa japin oligarkëve tek Unazare me 20 milion euro kilometri. Që nuk kemi të bëjmë më me një qeveri, po me një regjim pakice, e cila si përpara edhe sot vazhdon të vendos interesat e pakicës mbi interesat e shumicës shqiptarëve. Basha ka reaguar duke cilësuar si një vjedhje kalimi në pronësi të Bashkisë së Tiranës të teatrit kombëtar. Mendon ç'a mund bëj un fitim këtë kohë, ç'a mund kapun këtë kohë. E prandaj shohim sjellje të tilla si ajo e mbrëmshme, ku brenda natës u mor vendimi dhe u botua vendimi për të grabitur tokën e teatrit kombëtar. Në konferencë për shtyp, Basha nuk la jashtë përgjigjeve të tij dhe situatën politike.
I pyetur për reformën zgjedhore, kreu i PD-s delegoi topin për ngjese tek mazhoranca. Edi Rama t'i vërgishtin kokës dhe të lejoj përfundimin një ore më parë të reformës zgjedhore sipas propozimeve dhe kërkesave të opozitës të bazuara mbi gjetjet e OSB Odirit. E vetmja gjë që ka në dorë Edi Rama sot është për një herë të paktën të vendosë interesin e shqiptarëve mbi interesat e veta dhe t'i hapë rrugë ndryshimit të pashmangshëm politik me votë, ose për ndryshe të zgjedhë rrugën tjetër, sepse ndryshimi politik dhe largimi i tij dhe qeverisë së tij është i pashmangshëm. Kalimi i ndërtesës së teatrit kombëtar në varësitë të Bashkisë së Tiranës nxiti debate, ndërkohë në ndërtesën e bllokuar prej 3 vitesh rrezikohen të shkatërrohen disa vlera unikale. Në lidhje me këtë temë u prononcuan presidenti Meta dhe kryebashkiaku Veliaj. Muhamet Veliu. Vendimi i qeverisë për t'ia kaluar në pronësi teatrin kombëtar Bashkisë së Tiranës e riaktualizoi dhe një herë tjetër këtë çështje ka i debatuar, e ndërsa palët janë pozicionuar pro dhe kundër shëmbjes, askush nuk po shqetësohet se në këtë godinë që mbajt e bllokuar për 3 vitesh po degradojnë materialet me vlerë të shfaqjeve të teatrit kombëtar. Garderoba për shembull e teatrit kombëtar, që është një garderobë e pasur, që flet që nga vitet 50-60, ka kostume që nga Ndrek Luca, kostume që nga Violeta Manushi, pra po flasim për figura shumë të mëdha dhe role shumë të spikatur në historinë e teatrit, kostume që janë brenda dhe që kanë nevojë për mirëmbajtje, sepse garderobierja e teatrit kombëtar ato i mirëmban. Dhe një nga arsyet që ne donim madje që kostumet me shpejtësi të madhe të hiqeshin nga teatri, është fakti që lagështira shumë e madhe atje, ato i kalp, i bjerë dhe ne duhet i mirëmbajmë. Se nuk e hoqet. Sepse në momentin ju e dini, në momentin që ne sapo filluam shpërnguljen, pra filluam shpërnguljen për ta pastruar teatrin, se teatri duhet pastruar, qoftë rikonstruksion, qoftë teatri i ri kombëtar, teatri kombëtar do pastrohet në radhë parë. Në këtë moment teatri u pushtua. U pushtua nga ky grupim me njerëz edhe një skandal i papar që punonjësit e mi, punonjësit e teatrit kombëtar, drejtori i teatrit kombëtar nuk arrin dot të futen atje. Në dhomën e fonisë gjenden edhe materiale si magnetofon të vjetër, kaseta, bobina e tjerë, ku janë të regjistruar zërat e aktorëve ndër vite, që mund të kenë humbur dhe në rast se kjo ka ndodhur, është një humbje e jashtëzakonshme për artin shqiptar. Ne sapo filluam që të bëhej projekti i digitalizimit, sepse ato janë siç e thatë dhe ju me bobina, ato duhet bëhet me solucione të pastrohen, të mirëmbahen, sepse shkatërrohet bobina. Dhe njerëzit janë në teatrin kombëtar, punonjësit e mi, janë specialistë që merren me këtë punë dhe i mirëmbajnë këto gjëra. Ato kanë 3 vjet që nuk dihet se ç'a ndodh dhe aty mos harrojmë që kemi vlera historike të jashtëzakonshme. Kemi zërat e aktorëve tanë, zërat e aktorëve që në vitet 40, që në vitet 50, që në vitet 60, domethënë e keni qartë ka elemente të vjetër, mjetet vjetra kur filloi punën teatri kombëtar, që nga gabina e ndriçimit, te gabina e fonisë. Pra kush kanë qenë mjetet e para, ajo makineria e madhe që bështe ndriçimin vitet 60. Presidenti Ilir Meta ju rikthye qëndrimeve të mëparshme kundra shëmbjes së teatrit, duke i kujtuar qeverisë se ka depozituar një padinj gjykatën kushtetuese. Çdo veprim apo vendim për të cënuar godinën e teatrit kombëtar, thot presidenti Meta, është jashtë çdo logjike të funksionimit të shtetit të së drejtës dhe sundimit të ligjit në Shqipëri dhe do të dhunonte në mënyrë kriminale rendin kushtetues në kundërshtim të plot edhe me interesin publik dhe kombëtar. Shqetësimeve të presidentit i dha përgjigje kryebashkiaku Veliaj. Dhe do ketë dhe teatr tri. Kështu që për këtë nuk ka asnjë dyshim se nuk mundet që në këtë vend dhe të jetë, unë nuk e besoj dot kurrë që të jenë artistët e vetmja rast që do të rri në një koliber prej tallashi. Kështu që thirrja ime është, siç kemi bërë gjithë investimet të reja, të lejohemi të punojmë. Nëse edhe presidenti i Republikës apo dhe kushdo tjetër është realisht interesuar, mos i lër kostumet, zërin, bobinat, rekuizitat, arkivën, të gjitha sendet me vlerë, t'i haj miu dhe mola dhe minimalisht jepja një teatrit institucion. Teatri nuk është ndërtesa. Pandemia ka goditur më rëndit industrinë e turizmit në gjithë botën. Në Shqipëri humbjet janë të mëdha dhe vetmja shpresë që kanë operatorët turistik është turizmi vendas. Është koha e sezonit turistik, por prej 2 muajsh gjithçka është paralizuar. Guidat dhe çdo mundësi tjetër udhëtimi janë anulluar. Kufijt mbeten të hapura vetëm për javëdhësimet, kërkesat për të cilat janë të shumta. Agjenci turistike, turoperatorët kalojnë situatën më të vështirë, si në gjithë botën, sepse kjo është tashti një krizë globale. Megjithatë ne shpresojmë javës tjetër që të rihapet
fillimisht nga toka dhe pastaj me linjat ajrore duke filluar në Albanian, riadësimet që po bëhen. Ka plot nga shqiptarë që jetojnë atje dhe të afërm ton, por nuk ka vende pa të lira, sepse çdo gjë është e planifikuar. Në këto kushte turizmi i brendshëm vlerësohet si e vetmja mundësi për të pushuar dhe për të ndihmuar ekonominë vendase. Agjencitë turistike propozojnë udhëtimet e shkurtra brenda vendit, por për realizimin e tyre kërkohet lehtësimi i lëvizjes së automjeteve. Njerëzit kuptohet janë stresuar edhe në shtëpi dhe duan të dalin. Ka filluar sezoni turistik, duhet kishte filluar, kuptohet, për shembull me datën 18, Ksamili për shembull bën hapjen e sezonit turistik dhe ne kishim menduar që të krijonin një paketë, një natë fjetje, por masat e kufizuara na lejojnë që të mos e realizojmë, sepse dihet tashti që deri në ora 5:30 është lëvizja dhe nuk arrim dot. Kërkojmë një ndihmë nga qeveria që të rihap, le të themi, fashat e orareve dhe të paktën lëvizjen e lirë, kuptohet duke respektuar rregullat që merren për anti-Covid. Në pritje të zhbllokimit të situatës, Valbona, Ishulli i Maligradit në Presp, Durrësi, Zvërneci, Sazani dhe mjaft të tjerë janë vetëm disa nga destinacionet e propozuara për periudhën në vazhdim. Mendojmë të rihapim aty ku e lam. Kishte një paketë së fundmi në Roshnik të Beratit, të cilën nuk arritëm të realizonim. Karavasaja do të ishte shumë e bukur një udhtim ditor, pasi ka lënë natyrë, pra njerëzit tash do kërkojnë dalin natyrë dhe ne do mundohemi të realizojmë paketat brenda Shqipërisë dhe brenda kuptohet brenda masave të caktuara nga qeveria. Pandemia ka bllokuar në Shqipëri shumë të huaj, ata nuk mund të largohen kur kufit u mbyllën. Në brigjet e Vlorës është duke kaluar kohën e pandemisë edhe një çift australian. Australianët Kim dhe Stevie po e kalojnë pandeminë në ujërat shqiptare. Rastësisht i gjejmë në rrugë teksa kthehen nga Orikumi, ku kishin dalë për të blerë ushqimet e javës dhe na pranojnë t'i shoqërojmë për në portin e jahteve. So the people in the marina say hello to us every day. Njerëzit na përshëndesin çdo mëngjes, na pyesin nëse duam gjë. Merremi vesh anglisht me disa dhe me ata që s'din me shenja. Kim me profesion gazetare pasi na tregon varkën shtëpi, ku po kalojnë këto ditë izolimin dhe rutinën e tyre, shpjegon se kanë pasion gatimin. Ushqimet shqiptare po ushijojnë shumë. We hired a car and saw some tourist attractions down. Kemi parë Shqipërinë me makinë me qira. Jam e magjepsur me vendet që kemi vizituar. Butrinti, Syri i Kaltër, ande nga vim ne s'ka male. Ndaj na mrekullojnë malet që rrethojnë bregun e Vlorës dhe pamja që shoh çdo mëngjes. Edhe kur të hapen kufit, shifti nga Perthi do të vazhdojë të shndrojë në Shqipëri pasi dëshira për të eksploruar vendin ton është më e fortë se koronavirusi. We're just waiting for the lockdown to open. Po presim të hiqet izolimi dhe do të kalojmë një javë ose 10 ditë. Duhet të praktikohemi pak me këtë varg të madhe. Kemi mësuar parkimin mesdhetar. And sometimes we do it well, and other times it's a bit difficult. It's called a Mediterranean parking, if you want. Bashkimi Evropian nuk do të hap kufit për shkak se situata me koronavirusin është e paqëndrueshme. Prej gati 2 muajsh kufit e Bashkimit Evropian janë të mbyllura në shkallë të gjerë për shkak të krizës së koronavirusit, vetëm pak njerëzve u lejohet të qarkullojnë nga një vend në tjetrin. Brukseli nuk dëshiron të ndryshojë gjë tani për tani sepse situata është e paqëndrueshme, thot Deutsche Welle. Për shkak të pandemisë, Komisioni i Bashkimit Evropian ka rekomanduar që ndalimi i qarkullimit të lirë të zgjatet edhe një herë. Autoritetet e Brukselit u kërkuan shteteve anëtare që t'i lënë në fuqi kufizimet deri më 15 qershor. Ndalimi i qarkullimit u vendos për herë të parë në mes të marsit. Deri tani ai është zgjatur një herë deri në mes të muajit maj. Të përjashtuar nga ky rregull janë qytetarët e BE-s e të huaj që kanë leje të përhershme qëndrimi në shtetet anëtare, si dhe personeli mjekësor apo ekspertët e tjerë të nevojshëm për të luftuar pandeminë, të punësuarit në ndërmarrjet e transportit dhe punëtorët sezonal. Ndërsa disa shtete anëtare të BE-s i kanë zbutur rregullat e tyre kundër përhapjes së virusit, situata në Europë dhe në mbar botën mbetet e paqëndrueshme, deklaroi Komisioni. Qëllimi kryesor megjithatë vazhdon të mbetet rivendosja e lirisë së plotë të lëvizjes së zonës Schengen, sapo kjo të jetë e mundur nga situata shëndetësore, deklaroi komisionere e brendshme e Bashkimit Evropian, Johansson, që premtoi një hapje me 2 faza. Në fillim do të hiqen gradualisht kontrollet në kufit e brendshëm
dhe pas kësaj mund të hiqen kufizimet në kufit e jashtëm. Kufizimin e lirisë së qarkullimit e kanë vendosur të gjitha vendet e BE-s me përjashtim të Irlandës, si dhe vendet e asocuara me Schengenin, Islanda, Liechtensteini, Norvegjia dhe Zvicra. Presidenti amerikan Donald Trump thotë se virusi do të largohet edhe pa vaksinë. Në kohën kur vende të ndryshme janë në garë për gjetjen e një vaksine kundër COVID-19 dhe shumë mendojnë se ajo është zgjidhja e vetme kundër pandemisë, presidenti amerikan Donald Trump sjell një tjetër këndvështrim. Unë thjesht mbështetem tek ajo që thon mjekët, u shpreh ai duke shtuar se ky virus do të largohet pa vaksinë. Ai do t'ikë dhe ne shpresojmë se nuk kemi për ta parë më për një kohë të gjatë, tha Trump. Presidenti shtoi se mund të ketë një hovë të ri të sëmundjes në vjesht, por sipas tij ajo sërish ka për t'u larguar. Ka pasur viruse ose gripra që kanë ardhur dhe për ato janë kërkuar vaksina e nuk janë gjetur kurrë. E këto sëmundje në fund janë zhdukur dhe nuk janë shfaqur më. Edhe ato vdesin si çdo gjë tjetër, ishte komenti i shefit të Shtëpisë së Bardhë. Deklarata e Trumpit erdhi në fundin e një jave horror për Shtetet e Bashkuara, me lajmet se gjatë muajit prill atje kanë humbur vendin e punës 20 milion persona. Sa kaq njoftimi se zëdhënësja e zëvendës presidentit Mike Pence rezultoi pozitive për koronavirusin, e afroi sërish ndjeshëm rrezikun e sëmundjes në rrethin e brendshëm të kreut të Shtetit Amerikan. Katie Miller, sekretarja e shtypit e Pence, është dhe bashkëshortja e këshilltarit të Trumpit, Stephen Miller. Më herët rezultoi pozitiv dhe një ndihmës personal i presidentit. Amerika numëron deri tani 77.000 të vdekur nga koronavirusi dhe rreth 1 milion infektime. Rikthehet sonte në ekranin e Top Channel spektakli më i njohur i humorit shqiptar, Portokalli. Pas një mungese që për hir të së vërtetës na u duk shumë e gjatë, më në fund skena gjigande e Portokallis ka ndezur projektorët dhe motorët, gati për ta rifilluar sezonin aty ku e ndërpren. Aktorët janë në skenë, po bëjnë prova për të na zbukuruar më pas mbrëmjen e të dielës. Na keni lënë një periudhë pak të vështirë kur kishim shumë nevojë për juve. Po, kjo është e vërtetë edhe ne na ka munguar skena e Portokallis, edhe ne mezi prisim të rifillonim punën. Kjo sigurisht nuk ishte në dëshirën tonë, nuk ishte një gjë të cilën e kishim menduar, as e kishim parashikuar, por sigurisht gjërat kaluan dhe tani ja ku jemi, po bëhemi gati, po bëjmë prova. Trupa është entuziaste, ne jemi shumë të lumtur që po ritakojmë publikun ton. Kush është kryefjala apo boshti i gjithë këtij spektakli, do të dielës? Ajo biblioteka që tregoni ju është fondi i një personazhi të ri që është në këtë seri. Është një personazh mjaft i njohur i cili ka nisur të tregoj pralla, pasi e mbylli me politikën, e bëri shumë mirë politikën, tani ka nisur të tregoj pralla online. Na kishit munguar çuna. U bë 2 tullac domethënë. Apo 3 dhe Flori. 4 se dhe Gjoda aty. Ja dhe Marin po rrëzoj si personazhi juaj Basha apo si Marini? Basha kur rrëzohet me gjithë lekët që ka, unë rrëzova pa lek. Distancë, po distancë me vërtet, jo distancë me llafe. Distancë me vërtet. Përfaqësuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit diskutuan me drejtuesit e Ministrisë së Shëndetësisë për mundësinë e nisjes së aktiviteteve sportive. Endi Tufa. Pas mëse 2 javësh kërkesash dhe 2 letra dërguara ndaj Ministrisë së Shëndetësisë, Federata Shqiptare e Futbollit më në fund është ulur përballë drejtuesve të Komitetit Teknik të Ministrisë së Shëndetësisë, kryesuar nga zëvendësja ministrja Mira Rakacolli, e cila së bashku me përfaqësues të tjerë të ISHP-s dhe nga ana tjetër Federata Shqiptare e Futbollit me përfaqësues të tjerë të saj, përfshirë këtu dhe presidentin e ligës Edvin Libohova, kanë diskutuar për rregullat e reja dhe mënyra se si do të rikthehet futbolli në fushë. Data 18 maj është përcaktuar nga Ministrja e Shëndetësisë, megjithatë Federata Shqiptare e Futbollit kërkon që kjo datë afrohet më tepër dhe me sa duket të gjithë protokollin e diskutuar, kjo ka qenë dhe pika kyçe dhe më e diskutuar për të patur ndoshta një datë tjetër për rifillimin më shpejt, sigurisht stërvitjes e më pas të kampionatit shqiptar të futbollit. Specialistët e Ministrisë dhe grupi teknik që vlerëson situatën ka parë materialet që ne i kemi dërguar dhe u arrit në momentin që me predispozicionin e grupit teknik
në kohën sa më të shpejt të jepet një përgjigje përfundimtare për sa i përket masave, protokollit dhe zbatimit të tij në mënyrë që të filloj kampionati dhe të filloj loja e futbollit. Klubet shqiptare këto kritere? Pothuajse të gjitha klubet i plotësojnë kriteret. Pika e parë që kemi diskutuar ishte rikthimi në stërvitje, që pothuajse të gjitha klubet i plotësojnë të gjitha kriteret. Do ketë kontrolle për lojtarët pa pona? U diskutua dhe kjo pikë dhe u ra parimisht dakord që do të jetë një pikë, nuk do të ketë tampona, por do të ketë kontrolle. Kaq për këtë edicion informativ, mirupafshim.